Vendimi ka qenë definitivisht që ne duhet të bëjmë diçka për liderët tanë. Për shkak se Kosovës i duhen ata burra, i duhen Partisë Demokratike, po i duhen familjeve të veta. Dhe përderisa na nuk i kemi ata në mesin tonë, themelues e ushtrisë lirimtare, njerëz të cilët na solën lirinë, njerëz të cilët na e shpallën pavarësinë e shtetit, njerëz të cilët na ndërtuan shtetin, dhe ne sot i gëzojmë të gjitha këto gjëra, ata të mos i kemi mesin tonë nuk ka kuptim. Dhe kjo është pikë kyçe që unë kam vendosur të ofrohem ma afër Partisë Demokratike në këtë rast dhe të jam garus në listën e Partisë Demokratike për shkak se e di potencialin e Mërgatës, e di çka ka mundësi Mërgata me bë, e di çka mundet me ndiku edhe në pjesën ekonomike ku ne mendojmë për me zhvillimit ekonomik vërtet të bëjmë shumë gjëra dhe kisha me thonë që me ndihmën e qytetarëve në këtë rast dhe me besimin e qytetarëve tek Partia Demokratike, tek programi i Partisë Demokratike dhe fitoria e Partisë Demokratike nuk kishte me gëzu asnjë njeri më shumë se çlirimtar tonë. Dhe kjo më dediku fitoria e Partisë Demokratike në vitin 2025 të rikthehet dhe të i dedikohet çlirimtarëve tonë. Presidentit, kryetarit Veseli, kryetarit Krasniqi, Recep Selimit e kështu me radhë, të gjithë atyre që kemi në hak. Kjo fitore duhet të dedikohet atyre. Dhe ti po mendon që realisht kontributi më i madh që dikush mund t'jap për ta është duke u angazhuar në fushatën këtu të politikës. Unë nuk po mendoj, po kjo është dëshmu. Nuk është vetëm mendimi imi. Kjo do të bëhet vepër. Shpresoj që qytetarët e Kosovës ta kuptojnë dhe të shohin kështu siç e shohim ne si Parti Demokratike, ne anëtarët e Partisë Demokratike, ne që jemi në garë për deputetë e Partisë Demokratike të kuvendit të ardhshëm, dhe kjo me këtë atmosferën që ne kemi në tubimet tona, në organizimet tona, në këtë entuziazëm që ne shohim të qytetarët, është mase e vërtet që këta qytetarë të Kosovës, po dhe Kosovës, kudo që janë, do e shpërblejnë kësi bindje kam unë, këtë kam ndjenjen që është e mirë, do e shpërblejnë Partinë Demokratike me fitore të i dedikohet liderëve tanë.